Përshëndetje, shikojmë pak një video se si mund të bësh connect të lidhesh Microsoft Accessin me Visual Basic. Atëre po krijoj një database dhe emrin po vendos database Babdut Carbonara dhe po e krijoj. Do doja të ndryshoja vendin, por do t'i kthehem përsëri. Per mund ta lë, po bëj cancel. Po e krijoj, po bëj create. Kjo krijohet në My Documents, po e tabelën e parë dhe po jap close dhe po krijoj një tabelë të thjeshtë. Table design. Dhe po bëj një tabelë sikur kemi një nxënës, numër viz amze. Po vendos tipin në text, se numrat e amze janë numra. Po vendos emrin tipi text. Mbiemër përsëri text. Datëlindje po vendos date and time. Dhe po vendos një fushë tjetër, vendlindja të tipit text. Po vendos numrin e amës, vendos primary key. Po e sejvoj dhe po vendos emrin e tabelës, bëj table nxënësi. Dhe po jap OK. Po heq komplet si punë. Dhe tani pa Visual Basic. Po krijoj një new project. Po zgjedh Windows Form Application dhe po vendos emrin e poshtëm. Kur ju do bëni testimin, do të vendosni Forms dhe do vendosni jo Babdut Carbonara, po do vendosni emrin mbi emrin tuaj këtu. Pra, si name. Po jap OK. Po rregulloj formsin në mallësi të tillë, pra po e hap. Dhe po marr një group box. Pra, mjetin e parë, group box. Po marr group box sepse dua të gjitha gjërat të grupoj. Po marr dy group boxe. Group boxet e parë po e vendos të dhënat e nxënësit, me idenë që këtu do ketë vetëm të dhënat vetëm për një nxënës. Këtë është faqen. Kurse tek po marr një toolbox tjetër, do marr një group box të dytë. Dhe këtu do nxjerr të dhënat për të gjithë nxënësit. Pra nëse tek e para ishte vetëm karakteristikat e vetëm njërit, kurse këtu kemi të gjithë, po do shfaqen në kolona. Atëherë po vendos edhe këtij emrin të dhënat e nxënësve. Mund të rregulloj për masat. Tani shkoj dhe kopjoj në My Documents, pra ku më është sejvuar Accessi. E kopjoj database që kam krijuar, ose mund ta bëj me copy ose me cut, që tash ka pus fare. Po bëj save all dhe po e sejvoj me atë emër dhe ajo sejvohet në My Document në Visual Studio 2010, tek pjesa project. Atëherë shkoj ku kam sejvuar Visual Basic. Atëherë project, futem tek emri i projectit edhe bëj paste brenda. Do të thënë databazën e Accessit tek vendosa tek folderi këtë. Shkoj tani në data source dhe klikoj new data source. Atëherë klikoj database set, next. Krijoj new connection. Bëj change dhe selektoj Microsoft Access Database. Klikoj browse dhe do checkoj databazën që kam tek pjesa e Microsoft të Visual Basic, dhe pjesa project ku e saveova, ku e bëra pastin. Atëherë checkoj, bëj open. Bëj pak test connection, do të thënë që ta shikoj që më ka bërë janë lidhur apo jo. OK, thot sukses thot. Dhe jap OK. Pas next. Këtu të jepni no gjithmonë. Po jap next. Këtu po checkoj vetëm table, po të hap këtë, do të thonë që këtu janë të gjitha fushat që unë do marr nga tabela nxënësi.
pra tables nxënësi. Po jap finish. Shkoj dhe marr me tërheqje me drag dhe i vendos tek grupi i parë. Po të shikoni këto më kanë dalë në formë kolone, por nuk i dua në formë kolone, por i dua në mënyrë vertikale. E fshiva dhe po marr details. Pra do ta marr në mënyrë details që të më dalin si tip formsi të dhënat. Okay. Mund të rregulloj, mund të spostoj si të dua. Pra i spostoj pak më poshtë. Të njëjtën gjë bëj edhe për tjetrën. Tani do krijoj disa butona që do t'i kem për para, majtas, djathtas, butonin e sejvimit, të shtoj një tjetër. Atëherë në toolbox po marr buton. Butonin tani mund t'i shumëfishoj duke majtur CTRL në shtypër dhe të majtën e mouse-it. Atëherë mund të bëj edhe të tre njerësh dhe të bëj duplikantet. Tani bëj rename të tyre. Butonit të parë, pa vendosit të meci pisat e tekst, meci si t'i beku. Butonin tjetër, që ta kem vendos një, për që të shtoj diçka, të shtoj gjithmonë një rekord të ri, dhe butonin, për shembull që të jetë butoni next. Dhe vendos të tillë. Shiqet atë. Në butonin tjetër po vendos save. Butonin tjetër të jetë delete. Më fshi një rekord që unë do ta fshi. Dhe close që kur të moja të bërë close të më mbylli formsin. Atëre, shkoj dhe marr data grid view dhe vendos tek formsi tek grupi i dytë. I rregulloj këtë për masat. Pra këtu do shfaq komplet tabelën e plot me të gjitha rekordet. I rregulloj. Tani shkoj tek rregulloj edhe për masat. Bëj një tek ose shtyp FPS-ën e tasira dhe shikoj kjo pjesa është pjesa e previews që do bëj. Po i spostoj këto, atëherë klikoj pjesa këtu, edhe klikoj te choose data, edhe klikoj table nxënësit, klikoj double click. Klikoj enable columns recording. Ok, hap edhe pak pjesën e tabelës. Pra kjo hyn te pjesa e formatimit të tabelës, pra shikoni për masat e saj. Pra nëse ti formsin e ke të vogël, rregulloj për masat. Atëherë po i bëj përsëri një preview, të shikoj. Pra në pjesën e djathtë do kem të gjithë rekordat, të gjithë nxënësit e saj. Atëherë po klikoj double click mbi buton, pra të jap funksion butonave. Atëherë po shikoni kodet e sipërme janë bërë vetë, domethënë pjesa e krijimit. Atëherë po vendos emrin e tabelës si kam. Atëherë table. Tabela jone ka table nxënësit, por do marr atëherë table nxënësit. Pra fiksoni këtë table nxënësit ajo që ka të emrin me mbirën me pjesën e source-it, pra burimi. Dhe do të ras move previews. Më dhe më kthehet si tip beku. Butonin tjetër, që do jetë, ky është next-i, përsëri table nxënësit. Kemi parasysh që do thrisë një të kohës pjesën e source-it. Pick move next. Dhe up clap, move clap që është funksion. Do krijojmë një, të japim funksionin butonit new. Atëherë përsëri table source, pick add new, up clap, move clap. Po bëj save all, që ta
mos ndodh ndonjë gjë. Atëherë bëjmë funksionin të save. Atëherë përsëri table source-in. Table nxënësit source. Pik end edit, pra mbyll editimin. Dhe tjetër ne do shtojmë që table, por do marrim table ajo që ka të bëjë me pjesën adapter dhe brenda do marrim pra pik update. Pra vetë fjalë për tabelën tjetër, pra për pik update. Pra unë do ta bëj më të vogël. Update. Këtu do vendosim emrin e databazës që ne kemi. Ne e vendosim database. Pra database, do .set, pik emrin e tabelës që kam. Pra emri i tabelës që un kam, e kam emrin tabela nxënësit. Atëherë pik tabela nxënësit. Okej, tabela nxënësit. Okej. Po shtojmë diçka tek, po jap stop kësaj që të del. Po shtojmë diçka tek tabela, përsëri tek pjesa e për shfaq një, domethënë që kur të bëhet CV-mi të nxjerrë mesazh të tillë që message box .show. Pra të më nxjerrin si tip si message boxi, jo si tip formsi. Atëre, më nxjerrë që ok, u regjistrua. Në momentin kur bëhet të ketë sukses. Vë bëj delete. Më thënë, në momentin që më bëj delete recording current, fjalë ekzistues. Table përsëri me source-in, pik remove. Po, current. Më thënë, po fshi remove recording ekzistues. Pjesa close. Ose më ta bëj end, pra si që kemi marrë, ose mi.close. Kemi përsësh up, clap, boot clap, emrin e funksionit. Tani shikojmë. Por, që të eci pak puna, duhet që tek Microsoft Accessi ne të shtojmë të paktën një person. Unë kam shtuar 2, kam vendosur emrin tim dhe një emër tjetër, që ta plotësojmë. Pasi e shtoj e mbyll dhe jap save, nëse ma kërkon për të bërë save, dhe kthehem tek i bëj një refresh, pra të bëj refresh databazës dhe bëj save all. E tani bëj me anë të FPS-ës ose shtyp, klikoj direkt te plusi, tek starti dhe shikoj të pres pjesën e previous. Ja, për momentin ka dalë 2 që janë nga Microsoft Accessi, po jap një. Edhe po vendos një numër ramze, një shtreshin, pra 3 njësha dhe një tresh, po vendos një emër, po vendos Julian Qama, po vendos një datë lindje gjasme. Okej. Një vit, nuk është problem për këto. Okej, dhe zëmë se ka lindur në këtë vit. Në këtë datë, po vendos një datë lindje. Po jap save, ok, më thot, ok, u registrua dhe ndërkohë më doli. Nëse më duhet ta fshi, me këto butonat me këtë para mbrapa, nëse do të bëj delete, më bën delete për kacin. Close-in dhe mbyll close. Ok, kjo ishte si punë. Ju falenderit.